Në nivel të Kosovës, familje profesor Latifit, ish kryetari komunës e Ushtris Bajram Ulaku, drejtoresh e drejtoris për kulturimin dhe sport Zonjusha Medina Bunjaku, veteran të arsimit, dashamir të artit e librit, paneli prigaditjes e librit, inderuari profesor Halil Mulaku, autori librit veprimdaria arsimore dhe shkencore profesor doktor Latif Mulakut, pishtari arsimit. Të cilin për e përurojmë sot, zonja dhe zotrin. Titulli akademik doktor i shkencave nuk është diçka që mund të merret apo fituhet lehtë, po ashtu kur kemi parasysh rrethanat e viteve 50 dhe 60 të shekullit të kaluar, mund të konceptojmë se sa vështirë ishte për një shqiptar arritje një gradje të tillë superiore shkencore. Realisht, pushteti Jugoslav i pas luftës së dytë botërore
ende vazhdonte të mohonte shqiptarëve të drejtat kombëtare. Kur profa Halil më mundësoi që të jem pjesë e retencionit të këtij libri, pa më dyshje pranova dhe bashkarisht me profesoreshën doktore shkencave Shpresa Hoxhën dhe profesor Mustaf Halilin e bëm vlerësimin dhe dhamë recensionin ton të përbashkët për rëndësin dhe vlerën që ka kjo, që ka jo vetëm libri, për edhe personaliteti i kulturës, i historisë, i gjuhës e letërsisë Shqipe, profesor dr. Latif Mulaku, për cilën besoj se meriton një duar trokitje. I cili vitin që po hymë do të mbush fiks 90 vjetë si pas certifikate zyrtare që ka, e pa që shëndetin, e ndjekëshmë rrugën tua e shkencore. E ndjekëshmë rrugën tua e shkencore, patriotike, edukative e arsimore, inderuari profesor dr. Latif. Ftoj në emër të institucioneve komunale të marrë fjalën zonjusha Medina Bunjaku, drejtoresh e drejturisë për kulturën dhe sportin në Vushtre. Fjala është për ju. Përshëndetje për të gjithë të pranishmet, të dashur kthyues dhe ju të nderuar dashamirë të krimtarisë letrare, nderuar profesor Halil Mulaku, shoqata e veteranëve të arsimit dhe ju prof Latif Mulaku. Jam e nderuar që jam sot në këtë promovim të librit për të përfaqësuar institucionet komunale të Vushtres, të flas për rëndësinë e të krijuarit letrar para krijuesve të letërsisë, mendoj që nuk ka kuptim. Dhe të them se si institucione po arrim të përmbushim obligimet ndaj krijuesve të letërsisë, edhe kjo nuk ka kuptim. Megjithatë besojmë shumë se ju i kuptoni mundësitë tona për të mbështetur. Gjatë këti viti kishim një numër të konsiderueshëm të kërkesave për subvencione të botimeve dhe përball jush, krijuesve të vjetër, kemi qenë plotësisht të padrejtë. Ne kemi besuar dhe besojmë se përmes fjalës së shkruar ju i kontribuani jetës shoqërore, po i kontribuani shtendërtimit, formësimit dhe pasurimit të brezave të rinj. Unë nuk jam kritike letrare, por librin që po e përurojmë sot kam pasur rastin ta rishikoj më herët dhe thjesht isha e mahnitur për veprimtarinë e profesor Latif Mulaku, të përshkruar me aq zell nga prof Halil Mulaku. Interuar profesor, shpresoj dhe uroj të mos ndalesh së krijuari asnjëherë. Urime për librin, paq, shëndet dhe faleminderit. Faleminderit drejtoresh. Të ndëruar të pranishëm, për përgatitjen e një libri shkencor, gjithsesi se duhet të përfshihet edhe studiues të tjerë të shkencës, kështu përveç autorit, tashmë profesorit zotit Halil Mulaku, pjesë e librit janë profesor dr. Ragib Mulaku, redaktori librit, zotësa Mulaku Ibrahimaj, vajza profes Latif, bashkëpunëtore, recensent profesor dr. Profesoresh Shpresa Hoxha, profesor Mustafa Halili dhe unë, doktor i shkencave Izzet Miftari. Redaktorën kompjuterike dhe kopertinën e ka bërë profesor doktor Lulzim Lajqi, ndërkaq botues është shoqata e veteranëve të arsimit në Vushtre. Në vazhdim, ftoj të marrë fjalën redaktorin e librit, profesor doktor Ragib Mulaku. Nderuar të pranishëm, nderuar i profesor Dr. Latif Mulaku, ky libër e juaj, profesor Latif Mulaku, që po përmohohet, përrohet sot, është një sintezë, përkatësisht një vepër sintetizuese, ku pasqyrohet në mënyrë përgjithësuese gjithë veprimtaria e tij, si ajo arsimore, ashtu edhe kontributi në fushën shkencore, prandaj vepra është e martuar me të drejtë veprimtaria arsimore dhe shkencore e profesor dr. Latif Mulakut. Nësaj të ndihmesës të ti në lëmin arsimit edhe fal një orive të thella që dëshmonte në studimet gjusore në fushë të Shqipës, ka qenë shpërblyer për 2 vjetë me bursën e Aleksandr Humboldit për të kryer një specializim në mynet të Gjermanis,
ku gjërmoj gjithë veprat e filozofëve, historianëve e djetarëve gjermon, që kishin të bënin me gjuën tonë, veçanërisht me prejordin e Shqipës prej Ilirishtës dhe me originën e popullit shqiptar prej Ilirve. Kjo vepër e profesorit, si pas tematikës dhe si pas përmbajtjes, është ndarë me arsye në Krerë, ku pas shënimeve biografike e bibliografike që jepen në Kreun e parë, në Kreun e dytë përfshihen recensionet për veprat e profesor Latifit për librin e folmja e Sharës së Bajgorës, nga Mehmet Halimi dhe Qemal Murati, për librin njësi, mësimi gjuhës Gjermane, nga dr. Fadil Sulejmani, profesor i Universitetit të Tetovës, dhe dr. Peter Bartz, profesor i Universitetit të Münchenit, për veprën studime gjusore, recension i dr. Qemal Muratit dhe imi, e të tjera. Vend të rëndësishëm dhe qëndror në këtë vepër, përbën kreu i tretë, ku renditen si pas alfabetit për shtypjet dhe kujtimet e kolegve dhe të tjerve për profesor Latif Mulakun, shumica e tyre student të dikurshëm të ti, të cilët shprehin vlerësimin më të lartë dhe respektin më të madhë që kanë pasur dhe kanë për profesor Latif Mulakun. Në kreun e katërt, në përmjet disa fragmenteve të studimeve të ti, profesor Latifi ka shpalosur në ratë parë shtjellimet që ka bërë rasave të gjuhës Shqipe, kuptimeve dhe funksioneve të tyre, që më sa djetë shkruat aq holësisht e me kriterit të mirëfil të shkencore për të parën herë në gjuhën Shqipe dhe kjo para më shumë se 60 vjetëve. Studimi i theluar me një metodologi të rep shkencore që u bëri profesori rasave të Shqipes, si pas të gjitha gjasave që e vlerësuar lartë në atë kohë nga profesori Drizajeti, i cili pa u amendur e pat ftuar profesor Latifin si krah të fort e të djatë për të themeluar degën e gjuhës në Fakultetin Filozofik të Prishtinës në vitin 1960 dhe për të angazhuar si profesor të gjuhës bashkëkohore Shqipe. Në kapitullin në fjalë përfshihet dhe një fragment i librit e folmja Sharës së Bajgorës që lidhet me grupet e vjetra të bashkëtinglorëve KLGL, Klenë, Klaj, Gluha, Gluni, i Glatë, që ruën në veprën me shari të Buzukut dhe në diasporën shqiptare të arbrevshët Italisë, të cilat gjatë zhvillimeve të tyre janë ndryshuar në të folmet e Gjegrishtës veri përëndimore në Kjë, Gjë, Kjaj, Kjenë, Gjuha, Gjuni, i Glatë, e të tjera, kurse në Gjegrishtën veri lindore janë kurur në KG, me Konë, Kaj, Guha, Guni, i Gatë, ndërkas në Shqiprinë e mes me këto grupe përdoren me QG, Qenë, Qaj, Gjuha, Gjuni, i Gjatë, e të tjera. Po në këtë kapitull botohen pjesë të studimit për emërtimin CCLI, për prejorën e këti toponimit të vjetër, si dhe për formimin e patronime të emrat të familjar të Perçukve, të Mulakve, Izmakve, Ukeqve dhe Krasnizve, të fshatit të lindjes së profesorit. Përveç tyre këto shpaloset dhe një studim dhe një pjesë e studimit me vlerat të mëdha mbi toponimet shqiptare të Kosovës që mësojmë se profesori ka ndëtërshim dhe një vepër që ka të bëj me shtjellimin e një numrit të madhë të toponimet të Kosovës e për të isaj në Sanxhakun e Nishit, emërtime të qyteteve, të qytezave, të fshatrave, të maleve, të lumeve, të kështjellave, të periudhave të ndryshme, disa që nga koha ilire e greko-romake, disa të periudhave të më vonshme, slave, turke të tjera, nga të cilat vëhet edhe zhdukja atje tërsimi i disave që kanë bërë popujt sunduës në përmjet administratës e gjuhëve të tyre. Kjo vepër në dëshrim e profesor Latif Mulakut pritet të shohë dritë shpejti në një të ardhme të afërt. Në fund të kësaj vepre, pasqyrohet kronologjia e familjes Mulaku, si dhe biografia që ka përdorë profesor Latifi për të mbështetur shkencërisht shpjegimet dhe shtjellimet që u ka dhënë çështje të ndryshme gjysore të këtij libri. Si përfundim, me veprimtarinë arsimore dhe shkencore, sasacione, po aq edhe cilësore të profesorit,
përfshirë këtu edhe ndihmesën që i ka dhënë pasurimit të gjuhës Shqipe me mjetet të brumit të saj, me kujdesin që ka të reguar për të qëruar gjuhën tonë prej fjalëve të panevojshme të gjuhëve të huaja, si dhe me luftimin e kalkeve ose konstrukteve të huaja që hynë dhe mund të aprishin strukturën gjuhësore të Shqipes, shenjen më dalluese të identitetit tonë, Profesor Latifi radhitet në elitën e intelektualëve tanë më të shquar për krah albanologëve më të mdhej, Idris Zajetit, Ecrem Çabet, Shaban Demirajt dhe Maher Domit. Ju faleminderit. Faleminderit e nderuar studius Ragip Mulaku. Audiencë e nderuar, si një popull shumë i vjetër që jemi, para Romak, para Slav, para Osman apo Turk, njëherë për gjithmonë duhet ta kuptojmë se shumica të toponimeve të sot me antiket Kosovës, Dardanis, kanë gjenezë nga Shqipja vjetër. Kështu edhe toponimin e mërvendin Cecilia, Prufa Latife ka djerë me bazë antike përkasisht të kohës e krishterimit të hershëm në Iliri. Në vazhdim, për nësin e librit, në emër të tre recensionistëve, ftoj të marrë fjalën profesor Mustafa Halilin. Urdhë. Përshëndetje gjithë pjesëmarrësve, e në veçanti profesor doktor Latif Mulakun. Me kënaqësi pranova kërkesën e profesor Latif Halil Mulakut në kuadrë të shoqatës së veteranëve të arsimit Hasan Prishtina në Mbushtri, që të jem njërin dhe recenzentit e monografisë kushtuar profesor doktor Latif Mulakut. Sa ishte kënaqësi që të jem recenzent, po as ishte dhe përgjësi, sepse është shumë vështirë që me nivështim të shkurt të tërbërsohet puna dhe veprimtaria krijuese e ish profesorit tim, doktor Latif Mulakut. Këtë kërkes e pranun edhe profesor Dora Shpresa Hoxha dhe profesor doktor Izet Miftari. Është vështirë dhe gati e pa mundur që me pak fjalë të përshkruhet jeta, puna, modestia dhe qëndrimet e paluajtura të një pedagogu që me përkushtim dhe sakrificë sublime për të kushteve që e imponon të koha, me punë dhe angazhim të madhë, i ndëruari prof. Dore Latif Mulaku ushtroi misionin e shajit të arsimit dhe përgatitjen e shumë brezave të ri në VMC. Ai si sot autori librit, punën si mësues se filloi vitin e largët 1948-49, duke punuar si mësues, pastaj në progjimnazën e Vushtrisë, ku ishte edhe zëvendës drejtor, të cilën zëvendës drejtor, por për shkak të ideve patriotike dhe mos pajtimi në veprime të pushtetit të arshet të atëhershëm Serboslav, me vitën 1952, Latifin bashkë me disa kolegë e përjashtojnë nga procesi mësimor për shkak se ishte deklaruar kunder regjistrimit me dhumë të shqiptarve si Turqë, si dhe ishë kunder shpëngullës e tyre për në Turqi. Autori rrëfen për kontributin profesional të doktor Latifit në shumë lëmi të ndryshme gjësore, si studime, kumtesa, artikuj dhe trajtesa shkencore, si në vend, poshtu dhe në simpoziume dhe sesione shkencore jashtë vendit. Këto punime kanë të bëjnë me fjalë formim, sintaks, drejtshkrim, dialektologjinë shqipe e tjerën. Profesor Halili ka arritur që përmes kujtime kryesisht të tij, si dhe të familjarëve, të ish studentëve të profit, kolegëve të tij me të cilët punoi dhe bashkëpunoi, të vejnë pa tërë personalitetin e profesor Latifit, i cili me vete përmban urtësi, aftësi profesionale, sinceritet, humanizëm e dashuri, por kur e kërkon të nevoja, kishte edhe guxim e trimëri. Është nevojshme të theksohet se profesor doktor Latif Mulaku ishte dhe është figurë e shquar arsimore dhe shkencore. Profesor Latifi ka punuar me përkushtim rreth 4 dekada si pedagog fakultetin filozofik të Universitetit të Prishtinës. Ka dhënë mësim edhe në studimet postdiplomike në gjuhësi.
Doktor Latifi ka qenë mentor i përshtatshëm i shumë magjistrantëve dhe doktorantëve, të cilët me miratimin e tij kanë kryer magjistraturat, gjithsesi doktoratat. Për këto punë të rëndësishme të tij kanë shkruar gjithsesi autori i librit Halil Mulaku, redaktori Ragip Mulaku dhe bashkëpunëtorja Zogza Mulaku Brahimi. Mirë po, ajo që vrejë dukshëm është se Halili me knasi të madhe, me përzemërsi të thellë dhe me vullnet të fort, ka shkruar holësisht për personalitetin e profesor Dr. Latif Mulakut, për bëmat dhe sukseset e ti. Lënda veprës është ndarë më të drejtë pas përmbaqjes në 5 kreve. Krevi i parë, biografia, shkollimi, punë arsimore, veprimtarie profesionale dhe shkencore. Krevi i dytë, recensione për veprat e Dr. Latifit. Krevi i tretë, përshtrypjet dhe kujtimet të kolegëve dhe të tjerëve për profesor Dr. Latifin. Krevi i katërt, fragmente, pjesë të studimeve të Latif Mulakut dhe krevi i pestë, kronologjia e familjes Mulakut. Në krevin e tretë janë përshtypjet dhe kujtimet e 21 kolegëve dhe i studentëve për Latif Mulakun. Në shkrimet e tyre ai përgjithsisht paraqitet si mësues i dashur në shkollat fillore, si arsimtar i mirë patriot i guximshëm në progjimnazin e Moshtrisë, si profesor i zëdhshëm në gjimnazin e Mitrovicës, profesor universitar me njohuri solide gjuhësore dhe letrare shqipe, si shkencëtar e gjuhëtar i shquar në Fakultetin Filozofik Prishtinës, si krijues i kuadrëve profesionale shkencore në Kosovë e në troje tjera shqiptare, kryesisht të ish Jugoslavisë. Në kujtime të autorëve për Latif Mulakun, ata përgjithsisht e cilësojnë Latifin edhe si njeri të urtë, humanitar, të ndershëm, të kulturuar, fesnik, mirëbërës e tjera. Pa me dyshe, ai i ka këto cilësi dhe meriton për të lavdruar. Autori librit ka vërejtur se Latif Mulakun studime ti për toponomin me të drejt e shkencërisht ka konstatuar se Serbia mesjetare shumë toponime të gjuhë Shqipe i ka stavizuar ose i ka zëvënsuar duke ju përshtatur gjuhë sërbe si për shembul Altin për Latin, Gjinovce për Gjinaj, Gjonavec për Gjonaj e shumë e shumë fjallë tjera. Mendojmë se monografia, veprimtaria është arsimore dhe shkencore profesor Dr. Latif Mulakut duhet të jetë në bibliotekat e çdo intelektuali shqiptar, sepse ajo është shembull pozitiv për brezat e ardhshëm, është një kontribut sa do i vogël për historikun e shkollës dhe arsimit shqip në Kosovë, është një kontribut edhe i shkencës shqiptare dhe i kulturës kombëtare. Prandaj, të nderuarit dhe shumë të respektuarit profesor Dr. Latif Mulakut, i dëshirojmë jetë të gjatë, pleqëri pra benga, si dhe vepra e punime tjera shkencore me cilat do të ndihmonte dhe pasuron të gjuhësinë shqiptare. Krejt në fund, redaktori, në recenzentët e mbi të gjithë autori, jemi të vedishëm se nuk është trajtuar dhe kompletuar e tërë veprimtaria e profesor Dr. Latif Mulakut në këtë monografi. Prandaj, çdo vërejtje apo sugjerim i lexuesve me karakter konstruktiv është i mirë së ardhur dhe në rast të ribotimit do t'i bëjmë plotësimet e kërkuara. Autorin e librit, profesor Halilin, ish profesorin tim, e përgozoj për botim në kësaj monografie kushtuar profesor Dr. Latif Mulakut, duke i dëshuar jetë të gjatë dhe botime edhe të libra atje në vazhdimësi. Ju faleminderit. Faleminderit, i nderuar Mustafa. Pak a shumë këtë që e thatë ju, se jemi të vedeshëm që nuk e ka përfshirë, për shakë se është e pa mundshme, bëhet një gjetim, që në finë që në parathënje, autori i librit, Halil Mulaku, ka shkruar, citoj, veprimtaria profesionale, arsimore dhe shkencore, Latif Mulaku të është mjaftë e madhe dhe e gjërë. A i meriton vlerësim të posaçëm, të hodhësishëm e gjithë përfshirës, mirë për caqet, kufit e kësaj vepre nuk lejojnë një zgjerim e përhapje të tilë, në barimit citatit. Pra autori është i vedishëm se kam betër shumë pa othënë e shkruar në këtë liber. Për më shumë, ftoj të marë fjallën a i cili në kam bledhër sën, përveç profesor Dr. Latif Mulakut, autori i librit profesor Halil Mulaku. Këtë
smerqëm me thonën e, por tha, që dhe gjo që dolni të aplacëni, e keni librin që kena me mundësi thonat, mundshme, kena thonë që ka kemi ditë e mundën. Në rend parë ju përshëndes të gjithë pjesëmarrësit, që keni gjetur kohë që të vini të madhështoni këtë moment me rastin e ribotimit të kësaj monografijës, një herët të kujtimit, të veprës dhe gjithë dhe premtarisë së madhe e jetësore të profesor Latif Ullon. Si që tha edhe nga të pahet. Por me folë për Latifin, kemi ditë e na që ka thonjë. Është një vizionar që na ka mbarë gjatë gjithë jetës gjerë me sëti. Është një njëri human që nuk mund të shpërblej me asgjë një jetë. Mirë, po me gjithë atë, me pak fjallë, po e përshëndes që të këtë shëndet mirë, jetë të lumëtur, në harmoni dhe të na gëzoj gjithë mundë si që na ka gëzue në çdo aspekt të jetës. Ju faleminderit dhe gjithë mirë. Faleminderit, profesor Alir. Tash ka kërkuar fjallin të studiusi, ose të pak të ne si panel këtu për këtu vendosëm që t'ja kalojnë Mehmet Halimit, një albanologi njohur, se disa fjallë përveç për profen Latif edhe për librin. Urnë fjallin e keni ju. Hajde me në talë, një forë se gjitha. Bas përpërtoj u zune. Përshkoj. Po shtyshëm që li pja kaloj me mësime. Shumë ndërruare dhe qmuare profesor doktor Latif Mulaku, të ndërruar dhe të qmuar antarë të familjes e ti, të ndërruar ju dëshamie të shkencës, gjuhës dhe letërsisë e artit kombëtar shqiptar, ndërruar autor i cili ka morë guximin të bëjë një vepër madhore, monumentale për një profesor i cili e meriton, e i urojmë shëndet të jetë gjatë edhe ishalla arrin edhe 100 jetorin shekullar, do t'i themi shekullar i shkencës edhe i kulturës shqiptare. Unë për profesor Latifin vetëm disa kujtime. Me profesor Latifin jemi njoft vitin 1960, kur u hapë për herë të parë fakulteti në Prishtinë. Ky ishte si ndër profesorët e parë që në kanë dhënë mësim, profesor Idrizaeti, profesor Latif Mulaku edhe Anton Qeta. Dhe i bëjmë mend këto kujtime e sjellet e ti shumë të afërtat, njerëzishme, edhe ka qenë një ndër profesorët më të saktë, më të qartë, më të kuptueshëm, më i afërt për student, i cili e ka shkri vetën për që të ndihmoj studentëve, që të ndihmoj edhe në diploma, përgatitjen e diplomave, magistratura, doktoraturat. Do të thotë, nuk ka pas fare xhelozi, nuk është kur nuk ka prituar që ti jetë gjithmonë i gatshëm që të na ndihmoj, që të ecim përpara dhe në këtë aspekt ka dhënë një kontribut shumë të madh, cilin duhet t'ja qmojmë, t'ja vlerësojmë edhe t'ja pranojmë si një vepër madhore. Sepse fjala nëse shkruhet ajo nuk ruhet. Prandaj këtu publikisht unë edhe me shkrim, me kom shpërë mendimet, kujtimet e mija, edhe tash po i thëmë, sepse kujtesa, thëtë popullë është gja, shkrimi është kurth. Kurtha e ze, gjaonë nuk e le të ikë dotë. Prandaj, shkrimi e përjetëson veprën. Këto kujtimet e mija përjetësohen në me shkrim. Edhe, prandaj, atëre do të shijet se sve raporte ka pas profesorin me student dhe student me profesorin, sa kanë shmuar, sa kanë dasht, edhe sa ju ka ofruar ndim.
këtu vetëm një pasusu ne kam shumë kujtime me profesorin, masa ne jemi bërë edhe kolegë, kemi dalë edhe në ekspedita shkencore, edhe këtu, po edhe në Shqipëri kemi qenë bashkarisht. Po du me lidhë edhe në diska me këty njëre, për shembul, Begler, Takalar, Zëtë Njitë, ka thonë, burri mirë, eshë në odën, gruja mirë edhe o borën. Do thëtë, atëherë nuk e kanë liju grunë me dalë për te o borët. Mirë po ajo i ka shpërthyër të shkufit e o borët. Ajo e eshën edhe qytetin, edhe universitetin, edhe parlamentin. E profesori ka pas fatë që e ka pas edhe gruën intelektuale e cila ju ka gjithë dhe suksesi i profesor Latifit i takon edhe gruës ti. Vetëm një përfundim shtu, si, ku e kom shushit e kom si pak ma hall, po e lezoj kini dorim. Profesor Latif Mulaku është njerin dhe intelektual të shuar të Kosovës, pedagog i zelshëm, njeri me vlerat të larta njerëzore, studius në fushën e gjusisë të dialektologjisë, të leksikologjisë të onomastikës, pedagog i shquar e punon si ndërgjeshëm universitar shumë vjeqar i Universitetit të Prishtinës dhe kontribute me vlerat larta shkencore, edukative arsimore, në ngritjen e kuadrove të kulturës e arsimit kombëtar dhe në fushën e shkencës shqiptare, nga njëra anë, njeri me virtytet larta njerëzore, fisnikrije, bujarije dhe bamirësie nga ona tjetër. Ndonë se dalohej për punë cilësore, shkencore, a i shkroj shumë punime e vepra, për kohën më të madhe, i akushtoj gatishmërisë për bamirësi dhe ndimës e ofruar studentve, magistrantve e doktorantve, duke qenë i prirur nga motoja trimi mirë me shumë shok, ndaj sikur këtë kohë ta shfrytëzonte në veprimtarinë individuale krijuese, opusi i veprave të tij shkencore do të ishte shumë më vëllimor nga ana tjetër. Mirë po, altruizmi i tij kishte për qëllim bamirësinë, këshilla dhe udhëzime e mirësinë ndaj njerëzve në nevojë. Mirësia është i vetmi investim që nuk dështon kurrë. Këtë e dëshmojnë një numër i madhë i studentëve të ti, studentëve të ti, magjistrantëve, doktorantëve e akademikëve, ku kuadrat të sotme të arsimit lartë universitar e të Akademisë për Shkencat të Kosovës. E njeri ndërta, që kam gëzuar ndimin për krajen, nëzitin e cytin për punë shkencore të profesor Latif Mulakut, jam edhe unë. Ndaj, për heri jam njënjohës dhe jam krenar që kisha udhërthys dhe udhëzus në vëptarin ti me shkencore. Dhe jam i bindur, sa ashtu si që jam unë, mirë njohës dhe krenohëm që kisha profesor dhe edukator, edhe aja është krenar me mua dhe punën ti me shkencore. Sepse thjeshtësia dhe mirësia njerëzore është cilësi madhështore e personalitetit të profesor Latifit, si njeri intelektual i lartë, ishte edhe pedagog i ndërgjeshëm e shkencëtar objektiv. Ai duke qenë zemërgjër e shpirtëbardh, ishte kundërshtar i smirës, zilis e gjelozis, ai përpiqej me dëshirë të sinqertë e të flaktë, me besë e shpresë, me orientime të qarta e synime të larta, që nxënësit e tij, studentët e tij ta tejkalojnë mësuesin e tyre, sepse nxënësit që nuk përpiqet t'ia tejkalojnë mësuesit të tij është nxënës i dobët, ka thënë Leonardo da Vinci. Vepra madhore, shkencore dhe modestia e thjeshtësia njerëzore për shtypjet dhe kujtimet e mia për profesor Latif Mulakun janë përjetësuar edhe në jetë, edhe pas ndarjes nga jeta, ato do të jenë përjetëshme. Ju falenderit, kjo autori e ju gjithë i keni ngrit një monument kulturës profesor Latifit, sepse vepra është
krye përmendore. Kjo është një përmendore kulturore, shkencore, që i dedikohet profesor Lativit, e cilin sot ju e përruhet, urime autorit, shëndete i e gjatë lutëri profesor Lativit, e gjithë ju tjerë, faleminderit për durim. Faleminderit akademik Mehmet Halimi, sa për një uri... Profesor, po të adhuroj një vepër dhe unë ty, ta durime, pas jetën shëndet qatë, e bashkë me bashkëshorten, e njëpin, djallin e njëpët të ndesën, ka thënë njemi, e më razot, lere grupë pa mu, mësëm lere pa ta, zotë në të që ta. Faleminderit tani i nderuar akademik Mehmet Halimi për këto fjalë të mira që thatë dhe pak a shumë na relaksu dhe na disponu. Në vazhdim, kemi shoshota e veteranëve të arsimit në Bushtri, kanë dalë një mirënjohje për profesor Latif Mulagu, profesor doktor. Ftoj zënjushën Medina, drejtoreshën e kryes dhe kryetarin e shoqatës që t'janë dajnë mirë njohjen në emër të shoqatës profesor doktor Latif Mulagu. Të pranëshëm të respektuar, duke i ruar profesor doktor Lativit jetë të gjatë, leqëri të rashme dhe me shëndet, duke përgëzuar autorin e librit për këtë monografi do me sënë se që në ka sjellë, me kaqë përfundon kjo eveniment kulturor për sëtë. Para se të përfundojmë, Zogza Brahimaj, Mulaku, në emër të prindit, në emër të Lativit, ka kërkuar fjalën. Urdhëron. S'kam pas informatë. Se me veshën dhe në momentin e fundit është a i kanë në fulla po. Ka fanë bolë për to. Të nderuar azonja dhe kushërira, të dashur zotrin dhe kushërin, të dashur bashkëvendas, të respektuar koleg dhe bashkëpunëtor, ju përshëndes për zemërsisht. Këto janë fjalët e babaitim. Ju falenderoj shumë për ardhjen tuaj, për kohën që ja kushtuat promovimit të librit dhe veprimtarin tim arsimore, profesionale, shkencore. I falenderoj për zemërsisht për piluesit e kësaj monografie, autorin profesor Halil Mulakun, redaktorin doktor Ragip Mulakun dhe bashkëpunëtorën profesor Zogza Mulaku Brahimaj për mundin që kanë bërë. Edhe unë bashkë me autorët ju jam mirë njohës recensuesve të dorëshkrimit të librit doktor Shpresa Hoxhës, profesor Mustaf Halilit e doktor Izet Miftarit, si dhe redaktuesit teknik doktor Lulzim Lajqit. Me këtë rast, në mënyrë të veçanti falenderoj për zemërsisht kolegët që kanë shkruar për shtypjet e kujtimet e tyre për mua ose për veprat a studimet e mija.
Ata më kanë përshkruar epitetet e larta, të cilat i meritoj e nuk i meritoj. Mirë po kanë haruar një që të theksojnë që unë me kontributin të marsimore shkencor jam përpjekur që t'ja kthej e t'ja loj borgjin popullit tem, i cili më ka rritur e shkolluar në kushtet të vështira. Pra, veprimtarin time kombëtare e kam konsideruar si obligim ndaj popullit. Besoj se si kur brezi im dhe on të kishim pasur fatin të jetonim e të vepranim edhe për para në liri të cilin po e gëzojmë sot, do të jepnim një kontribut më të madh në arsim, në shkencë e në tira çështje të kulturës kombëtare. Fitorja historike e Kosovës për liri e pavarësisë si që dim është arritur në sajet të përpjekjeve dhe sakrificave të shumta të popullit tonë të Kosovës, në sajet të luftës së ushtrisë qëllimtare të Kosovës dhe pas luftës së NATO-s kundër Serbisë diktatoriale dhe gjerocidiale. Ju dëshiroj të gjitha të mirat. Bashkëvendasi juaj Latifi. Falënderit shumë, ju falënderoj për kuën që keni gjetur të jeni pjesë e përërimit të librit të profesor Halil Mirakut. Miru pafshim në aktivitetet e tjera kulturore. Vështre, 25 jetur, 2021. Përshëndetje, shëndet të mirë, shëndet të mirë, atë mirë.
Shëndet mirë me familje. Shëndet edhe juve.